Shikues nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin Betimi për drejtësi. Vendi po vazhdon të përballet me pandeminë e koronavirusit COVID-19 dhe të gjithë ne, si qytetar, duhet japim përkrahjen e duhur për institucionet shëndetësore dhe të sigurisë, duke respektuar vendimet dhe rekomandimet për të kaluar këtë sfidë me sa më pak dëme. Sonte, shikues nderuar, kemi vendosur që të trajtojmë njërin prej temave me interes të madh të publikut që ka të bëjë me luftën kundër kriminalitetit të rënd, apo siç njihet në publik, luftimi i krimeve të rënda në rastet e shënjestruara. Progresi në këto raste nënkupton luftimin e krimeve të rënda, kryesisht profilet e lartë, si dhe konfiskimin e pasurive të fituara përmes aktiviteteve kriminale, gjë që ndikon drejt për drejt në vlerësimet e Bashkimit Evropian për procesin e liberalizimit të vizave për qytetarët e Republikës së Kosovës. Prej fillimit të këtij mekanizmi për rastet e shënjestruara e deri më tash, sa raste janë shënjestruar, si janë trajtuar dhe sa kemi dënime e konfiskime të pasurive. Këto do t'jenë në fokus të ulëmtimit të sonte, për të cilin kemi zhvilluar intervista me hulumtuesin e Institutit Kosovës për Drejtësi, Gzim Shalën, me koordinatorin nacional për rastet e shënjestruara, kryeprokurorin e Prokurorisë Speciale Blerim Isufaj, si dhe me koordinatorin e Këshillit Gjyqësor për rastet e shënjestruara, gjykatësin e Gjykatës Supreme të Kosovës, zotin Agi Maliqi. Po fillojmë intervistën fillimisht me kolegun hulumtues Gzim Shala. Mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Gzim, sa raste janë shënjestruar prej fillimit të krijimit të këtij mekanizmi e deri më tash? Po që nga dhjetori vitit 2014 dhe deri më 31 dhjetor të vitit 2019, të cilën pjesë e përfshin edhe raporti i IKD-s, janë shënjestruar gjithsej 57 raste me 443 persona. Në këto raste ndaj 343 personave është ngritur akt akuz, ku ndaj 194 persona janë ngritur akt akuz për vepra penale korruptive, derisa për 149 persona të tjerë janë akuzuar për vepra të tjera penale. Pra, prej fillimit të krijimit këtij mekanizmi e deri më tash janë gjithsej 62 raste, ku janë përfshin komplet 498 persona. Po sipas dhënave që i kem, dikun me akt akuza po flas, janë dikun 50 raste të shënjestruara. Para se të flasim për të raste, sipas zgjedhjeve në raportin e IKD-s, rezulton që kriteret që janë vendosur për shënjestrimin e këtyre rasteve në vazhdimsi janë shkel bazu në ato raste që janë përzgjedh, por edhe në ato raste që janë injoru, domethënë që nuk janë shënjestruar nga koordinatori nacional. Pse ka ndodhur kështu dhe ju si ulëmtues, çu vlerësoni përzgjedhjen e këtyre raste deri më tash? Në fakt, lidhur me përzgjedhjen e rasteve të shënjestruara, kur edhe ka filluar ky proces, Këshilli Prokurorial i Kosovës ka miratuar procedura standarde të veprimit për shënjestrimin e këtyre rasteve. Mirë po, Instituti Kosovës për Drejtësi në raportin e saj ka gjetur se shënjestrimi i rasteve nuk është bërë konform këtyre kritereve dhe shkeljet në këtë drejtim konsistonin në dy drejtime. Fillimisht konsistonin në faktin që janë shënjestruar raste të cilat nuk kanë të bëjnë me raste të natyrave të rënda. I kemi rastin për shembull është avokati 1 dhe 2, ku thjesht akuzohet një avokat i Kuvendit Komunal të Gjakovës për një vepër penale dëmi së cilit është 16 për një parcel 16 ari. Dhe në rastin tjetër është një dëm relativisht i vogël që nuk kupton që i njëjti rasti i plotson këto kritere. Në anën tjetër ka pasur edhe raste të tjera të cilat i ka trajtuar sistemi i drejtësisë që kanë qenë jashtëzakonisht raste më të rënda, por të cilat nuk janë shënjestruar. Rast të kësaj natyre është për shembull rasti Toka, rasti Uk Rugova dhe të tjerët, rasti Qemail Mustafa dhe të tjerët, apo dhe rasti i ish-ministrit dhe ish-kryetarit të Gjakovës Palekaj dhe të tjerët. Spori, dohet t'ju informoj juve dhe opinionin e gjerë, se unë në cilësinë e koordinatorit KGK-s për lëndët e shënjestruara nuk kam akses në shënjestrimin e rasteve. Do të në bazë një procedurë standard të veprimit që e kanë institucionet përkasit që shënjestrojnë raste, nuk është para po që tjetë gjyqtari, por aty është një mekanizëm i veçantë për i prokurorit shtetit, pastaj edhe njësitë e inteligjencës dhe këto janë ato organet
që në bazë të kësaj procedure standarde i shënjestrojnë rastet. Dhe tani, ne pe pikpamjes time mund të them se mund të qëndrojnë edhe ato fakte të cilat ju i përmendi, që në fakt disa raste të cilat nuk janë edhe të profilit lartë, që janë shënjestruar dhe ka raste po ashtu që kanë mundur ndoshta të shënjestruar. Mirë, po kjo është një çështje që ndoshta mund ta trajtoni me anëtarët e komisionit të përzierjes së rasteve. Është e vërtet kjo që po i thoni, ka pas edhe raste që ndoshta nuk i kanë plotësuar ato kriteret që trajtohen si raste të shënjestruar. Mirë, po me që unë nuk jam kompetent për atë periudhë kohore, nuk do të lëshohem më tepër aty. Ato që unë e them është se tani tutje rastet që do t'i shënjestrojnë do t'jetë tamam sipas kritereve që përcaktohen me procedurat standarde të veprimit. Këto lëndë, për shkak të interesimit të madh të qytetarëve dhe po ashtu të bashkësisë ndërkombëtare, janë shpallur si lëndë me prioritet si nga Këshilli Gjyqësor dhe nga Këshilli Prokurorial dhe po ashtu këto lëndë janë edhe në lupën e bashkësisë ndërkombëtare për sa i përket edhe procesit të liberalizimit të vizave. Në praktikë, sipas zgjedhjeve të IKD-s, çfarë efikasiteti ka pas në trajtimin e këtyre rasteve? Po nga të gjitha rastet që kanë filluar të gjykohen mbi bazën e akt akuzave në rastet e shënjestruara, deri më tani me akt gjykim të formës së prerë kanë përfunduar vetëm 43% të rasteve, pra po flasim për një periudhë mbi 5 vite, derisa kanë mbetur të papërfunduar edhe 57% të rasteve të tjera. Pra përgjithsisht i bie se në procesin e trajtimit të rasteve të shënjestruara, pas mbi 5 vite ne ende nuk jemi në gjysmë të rrugës. Për këto lëndë, Këshilli Gjyqësor i Kosovës kishte nxjerrur një vendim ku thuaj se lëndët e shënjestruara me shenjën LV përkatësisht kanë një prioritet absolut. Mirë, po ky prioritizim ka mbetur në nivel të vendimit, pasi në kuptim të afateve ligjore, të respektimit të afateve ligjore nga gjyqtarët, ne kemi gjetur se të njëjtat afate nuk respektohen në 90% të rasteve, dhe kjo ka qenë fillimisht në raportin e parë, derisa edhe në raportin e dytë të IKD-s nuk është evidentuar asnjë progres në fushën e respektimit të afateve ligjore. Në fakt, fillimisht do të them se bazuar në një vendim të KGK-s, këto lëndë kanë prioritet absolut në trajtimin e tyre. Për këtë aspekt janë të njoftuar edhe kryetarët e gjykatave, edhe gjyqtarët përkatës që kanë lëndë të kësaj natyre, do të dinë që këto lëndë do të trajtohen me një prioritet të veçantë. Për këtë arsye edhe realisht është formu ky mekanizëm që quhet lëndë e shënjestruara, që në fakt është një databazë në të cilën secili veprim procedural shënohet në databazën për rastin përkatës. Dhe në fakt mund të themi se ndoshta nganjëherë këto procedura të ne janë pak më të komplikuara se në rastet më të thjeshta, me që këto rastet kanë një numër më të madh të dëshmitarëve, një numër më të madh të pandehurve që janë në procedurë gjyqësore dhe mund të ketë një prolongim të këtyre rasteve. Mirë, po nëse i referohemi statistikave që ju po i thoni, unë mund t'ju referohemi statistikave që deri më tani do të thotë janë 16 lëndë të përfunduar në gjykatën e shkallës së parë dhe 18 lëndë janë të përfunduara me vendim të formës së prerë. Dhe në fakt kjo është inkurajuese për faktin se këto lëndë janë trajtuar me një prioritet mjaft të lartë. Mirë, po normalisht që gjithmonë ne presim nga gjyqtarët që i menaxhojnë këto lëndë që të jenë më efikas në procedimin e këtyre rasteve. Tek procedimi i rastet do të thotë është aspekt menaxherial pak i gjyqtarit se si e menaxhon lëndën. Aty mund të jenë faktorë të ndryshëm, për shembull edhe mos pjesëmarrja e palëve apo që palët kanë ndonjë interes që një lëndë të shtyhet në një kohë më të gjatë. Këto pak a shumë janë nështë ato aspektet që duhet t'i kemi parasysh. Mirë, po ju e dini se prej datës 15 mars në bazë një vendimi të Këshillit Gjyqësor, faktikisht gjitha proceset gjyqësore nuk janë duke u mbajtur, faktikisht bëhet fjalë për procedurat e rregullta, proceset e rregullta gjyqësore dhe në këtë fazë ne konsiderojmë se duhet ta shfrytëzojmë sa më shumë për të komunikuar me gjyqtarët dhe në një aspekt ata të jenë të gatshëm që pas tejkalimit të kësaj gjendje të pandemisë të fillojnë procedurat përkitazi me përfundimin e këtyre çështjeve gjyqësore. Shqipëria, rastet e shënjestruara janë shumë specifike. Kërkojnë metodologji të veçantë të hetimit.
dhe këtë për arsye se prej fillimit e deri në finalizimin e një rasti janë përfshirë shumë aktorë, si policia dhe organet tjera, pastaj prokuroria dhe në fund gjykata. Pra, hetimi këtyre rasteve është kompleks, sikurse edhe gjykimi i tyre që është kompleks. Andaj, nëse shikojmë historikun e trajtimit të këtyre rasteve, nuk mund të themi se ne nuk kemi pasur sukses, ne kemi trajtuar dhe kemi treguar një farë efikasiteti në punën tonë, lidhur me trajtimin e këtyre rasteve, ndërsa sa i përket asaj se a janë arrit rezultatet e duhura në zbardhjen e së vërtetës dhe vendosjen e rasteve, ne si prokurori e luajmë rolin tonë ligjor, sepse vendimi këto ju e dini se është i gjykatës. Mund të them se janë bërë shumë punë të mira, por që akoma ka vend për përmirësim dhe për avancim të matutjeshëm gjithsesi. Sa për këtyre rasteve pra kam përfundu me akt gjykim të formës të prerë dhe si kam përfundu? Në këtu 19 raste të cilat edhe kam përfunduar me akt gjykim të formës së prerë, janë të përfshirë 58 persona apo 58 të akuzuar. Nga këta 58 persona, gjykatat kanë shpollur fajtor vetëm 18 prej tyre. Derisa pa akt gjykim dënues, kanë kaluar 40 persona të tjerë. Në grupin e personave të cilët nuk kanë marrë dënime bëjnë pjesë edhe 25 persona të cilët janë liruar nga dënimi, 19 ndaj të cilëve është refuzuar akt akuza, ndaj 3 personave është hudhur akt akuza ende pa filluar shurtimi gjyqësor, derisa në një rast është pushuar procedura penale. Deri me 31 dhjetor 2019, nga 18 persona të cilët janë shpollur fajtor nga gjykata janë shqiptuar gjithsej 27 dënime, përkatësisht janë shqiptuar 14 dënime me gjobë dhe 13 dënime me burgim efektiv. A mundi më na shpjegu këto raste pak a shumë të cilat kanë përfunduar me akt gjykim përfundimtar, se cilat raste janë dhe cila është performanca në këto raste? Po në fakt fillimisht është rasti ndërtimi, në cilin rast për keq përdorim të detyrës zyrtare akuzohen 4 persona, 2 prej të cilëve janë liruar nga akt akuza, ndërsa 2 të tjerë janë shpollur fajtor. Në 2 rastet e tjera, rasti Klokoti 1 dhe rasti Klokoti 2, është akuzuar ish kryetari i komunës së Klokotit, Sreshko Spasish, ku në njërin rast i njëjti është liruar nga akt akuza, derisa në rastin tjetër akt akuza është hudhur ende pa filluar shurtimi gjyqësor. Më pastaj kemi rastin autoriteti ku ish ministri i arsimit Rambuja, ish sekretari i kësaj ministrie Xhavet Dokaj dhe 2 persona të tjerë janë akuzuar për keqpërdorim të detyrës zyrtare. Edhe në këtë rast të gjithë kanë përfunduar pa dënime, pasi një pjesë akt akuzës është hudhur në shurtim të dytë, ndërsa personat e tjerë janë liruar pas gjykimit. Më pastaj kemi rasti apeli, ku ish kryetari i gjykatës së apelit Sali Mekaj dhe 3 persona të tjerë janë akuzuar për vepra penale të korrupsionit, të cilët janë liruar nga shkolla e parë dhe shkolla e dytë për veprat penale si në akt akuzë. Por në këtë rast është e rëndësishme të themi se Gjykata Supreme e Republikës së Kosovës kishte konstatuar shkelje të ligjit në favor të të pandehurit, mirë po për shkak të pamundësisë ligjore, e njëjta gjykate kishte të pamundur kthimin e rastit në rigjykim. Më pastaj kemi rastin i njohur si rasti UP, ku ish rektori i Universitetit të Prishtinës Enver Hasani dhe 2 persona të tjerë akuzoheshin për mashtrim në detyrë. Në këtë rast ish rektori Hasani është liruar nga gjykata e apelit, derisa 2 personat e tjerë janë shpollur fajtor. Është rasti OSHP-ne, ku i akuzuar është ish kryetari i organit shurtues të prokurimit dhe 2 persona të tjerë, të cilët në të cilin rast 2 persona janë liruar nga akuza, derisa një tjetër është dënuar me gjobë. Pastaj është rasti Qeraja, në të cilin rast për keqpërdorim të detyrës zyrtare fillimisht janë akuzuar 6 persona, derisa një prej tyre kanë ndruar jetë gjatë
gjykimit, mirë po nga 5 të akuzuarit e mbetur në këtë rast, vetëm 2 prej tyre janë shpollur fajtor. Kemi rastin avokatin në të cilin rast akuzohej avokati i Kuvendit Komunal të Komunës së Gjakovës, për të cilin rast prokurori i shtetit ishte të rrekur nga ndjekja penale. Më pastaj ndaj të akuzuarit të njëjtë kemi rastin avokati 2 për të cilin rast i njëjti është dënuar me gjobë. Është rasti Suhareka, ku për keqpërdrim të detyrës zyrtare akuzoheshin 5 persona dhe ky rast është proceduar deri në fjalën përfundimtare, në cilin moment prokurori i shtetit edhe është tërhequr nga këta akuza. Është rasti inspektori, ku i pandeuri Muhamet Binaku akuzohej për marrje tryshfetit dhe i njëjti kishte pranuar fajësinë, me që rast është dënuar me 6 muaj burgim efektiv, por se ky dënim më pas i është konvertuar nga gjykata me gjobë. Më pastaj është rasti Matrix, në të cilin për vepra penale të krimit të organizuar dhe trafikim me njerëz akuzoheshin 6 persona, mirë po vetëm 2 prej tyre janë gjetur fajtor nga gjykata. Me që rast njëri prej tyre është dënuar me 5 vite burgim efektiv dhe me gjobë, derisa tjetri është dënuar me 3 vite e 6 muaj burgim efektiv dhe po ashtu edhe dënim me gjobë. Është rasti ndërrimi në të cilin janë akuzuar 4 persona për vepra penale që ndërlidhen me narkotik, mirë po të njëjtit kishin arritur marrëveshje për pranimin e fajësisë, pas të cilës marrëveshje të njëjtit ishin dënuar me nga 2 vite e 4 muaj burgim. Më pastaj është rasti i njohur si rasti Heb, në të cilin Kujtim Bucaliu si person fizik dhe Heb Petrol si person juridik ishin akuzuar nga prokurori i shtetit, lidhur me këtë rast pas rigjykimit të njëjtit janë shpollur fajtor si personi fizik, janë shpollur të pafajshëm, si personi fizik, po ashtu edhe personi juridik. Më pastaj kemi rastin prokurori, ku ish prokurorja Vahide Badivuku dhe 2 persona të tjerë janë akuzuar për vepra penale që ndërlidhen me korrupsion. Prokurorja Badivuku në këtë rast është dënuar me 3 vite burgim efektiv, me 5.000 euro gjobë dhe me dënim plotësues ndalimi ushtrimit të funksionit, derisa një tjetër i akuzuar në këtë rast është dënuar me 1 vit e 6 muaj burgim efektiv dhe tjetër është dënuar me gjobë. Më pastaj kemi rastin Kontrollta, në të cilin rast për keqpërdërim të detyrës zyrtare janë akuzuar 5 persona, 2 prej të cilëve fillimisht ishin shpollur fajtor dhe ishin dënuar me burgim efektiv, por se të njëjtit ishin liruar pasi rasti ishte kthyer në rigjykim nga gjykata e apelit. Në rastin prokurori 2 ishte pushuar procedura penale për arsye se pas përfundimit të shurtimit fillestar i akuzuar në këtë rast kishte ndërruar jetë. Ndërsa kemi edhe rastin Mati, në këtë rast 2 persona akuzoheshin për shitje të narkotikëve, njëri prej të cilët është dënuar me 3 vite burgim efektiv dhe me 5.000 euro gjobë, derisa tjetri është dënuar me 2 vite e 6 muaj burgim efektiv dhe me 5.000 euro gjobë. Në këtë mënyrë, se për këtë rasteve të cilat kanë përfunduar me gjykim të formës së prerë, mos serioziteti dhe mos efikasiteti i sistemit të drejtësisë variet në faktin se gjatë gjithë vitit 2019 vetëm 6 raste kanë arritur që të marrin epilog, përkatësisht të jenë raste me aktgjykim të formës së prerë, duke pasur parasysh se në këto 6 raste futet edhe një rast në të cilin të akuzuarit nuk kanë bërë fare ankesë në gjykatën e apelit, pra kanë përfunduar si aktgjykimi i shkollës i formës së prerë qysh në shkollë të parë, dhe një rast tjetër në të cilin është pushuar procedura. Pra në gjitha këto raste kemi 27 dënime, 14 prej të cilave janë dënime me gjobë dhe 13 janë dënime me burgim efektiv. Si total i dënimeve me burgim efektiv për gjitha dënimet, gjykata në këto raste kanë shqiptuar 29 vite e 10 muaj burgim efektiv, derisa kanë shqiptuar 40.660 euro dënim me gjobë, pra bëhet fjalë për si total
derisa karakteristikë tjetër është se nga të gjithë personat e akuzuar në këto raste, vetëm 3 prej tyre janë zyrtar publik. Faktun e përmenda që 18 raste tani më janë të përfunduara me akt gjykim formës së prerë dhe nëse i referohemi statistikave të cilat janë publikuar më tashmë, faktikisht e shohimi se këto lëndë nuk ka dënime të shqiptuara në faktikisht me burgim, apo janë shumë minore këto dënime që janë të shqiptuara me burgim. Dhe për këtë arsye do thotë mund është asun takon cilësinë e koordinatorit që të prononcohen për kitazi me vendimet gjyqësore që janë marrë nga gjykatat respektive, mirë po realisht duhet ta kemi një ide se për çka është krijuar kjo databazë. Kjo databazë është krijuar me qëllim që të shënjestrojmë lëndet për të cilat pritet të ketë një shqyrtim fair, korrekt i provave në procedurë penale. Dhe nëse realisht nuk është krijuar kjo databazë që dënohet dikush, mos të kesh ndonjë keq kuptim këto. Mirë po realisht do të thotë duhet që edhe akt akuzat janë më cilësore, normalisht edhe akt gjykimet cilat i nxjerrin gjykatat e shkallës parë dhe gjykatat e shkallës dytë janë më cilësore. Këtë aspekt do të thotë ndoshta ka shumë edhe të bisedohet për kitazi me lëndet. Mirë po, mu si koordinator nuk më takon, me që unë në luaj atë rolin e koordinatorit mes koordinatorit nacional për lëndet e shënjestruara dhe gjykatave respektive. Shqo, ne gjithsejt janë ngrit 50 akt akuza për kësaj prokurorie. 33 akt akuza i përkasin korrupsionit, ku janë përfshin 231 persona, ndërsa 17 akt akuza i përkasin krimit të organizuar, ku janë përfshin 158 persona. Prej tyre 16 raste janë të plotfuqishme. Do më thonë me akt gjykim përfundimtar. 13 raste janë që janë vendosur në shkallën e parë dhe që pritet me ankesë më trajtu në shkallën e dytë. 20 raste kemi në shqyrtim gjyqësor dhe 7 raste janë në nënhetim. Për 4 raste kemi pushim të hetimeve ku janë përfshin më dhe 7 persona, në fakt 11 persona dhe një rast e kemi të pezulluar kur është i përfshin një person. Krye prokuror, në bazë të këtyre statistika deri në fillim të marsit 2020, na rezulton që prokurori i shtetit në 19 akt akuza të cilat janë gjykuar me akt gjykim përfundimtar, ku janë përfshi 58 persona të akuzuar, ka ndështu që me umbrojt akt akuzat ndaj 40 personave, apo ndaj 69% të tyre. Pra në rastet që kanë përfunduar me akt gjykim përfundimtar, 69% të tyre kanë përfunduar me lirim. Qysh e vlerësoni do me thonë këtë performancë të prokurorëve, s'po bëhet fjalë këtu vetëm për prokurorët e prokurorisë speciale, por në përgjithësi këto raste që janë shënjestruar. Shqo, ngritja e efikasitetit dhe e efektivitetit është prioriteti i punës. Jo vetëm në prokurorinë speciale, por në gjitha prokurorit të Kosovës, se duhet jetë kështu edhe në gjykatat e Kosovës. Sa e përket asaj se sa janë refuzuar dhe sa janë aprovuar, është çështje që flasin statistikat, por ato që unë mund të them me përgjithësi plot është se ne punojmë seriozisht në ngritjen e akt akuzave, posaçërisht është të këto që kanë të bëjnë me korrupsionin dhe me krimin e organizuar. Sa herë që ne jemi të pakënaqur me vendimet e gjykatës, ne ushtrojmë drejtën tonë për ankesë dhe kjo është e tëra që ne mund ta themi. Megjithatë, po i bën që në rastet që kanë përfunduar me akt gjykim përfundimtar, 70% e këtyre rasteve pra janë akt akuza që kanë dështu. Do të shkoj kjo edhe në Komision të vlerësimit të performancës që këta prokurorë do me thonë që nuk kanë arrit asesi të provojnë akt akuzat edhe të vlerësohen? Natyrisht se kjo është njëri ndër kriteret që ka Komisioni për vlerësimin e performancës së prokurorëve dhe çdo akt akuze dështuar nga ana e prokurorit duhet të vijë në shprehje me rastin e vlerësimit të performancës së tij. Gzim, sa për këtyre rasteve që janë të shënjestruara kanë përfunduar vetëm në shkallë të parë dhe që ende gjenden në procedurë? Prej 44 akt akuzave të shënjestruara, 9 prej tyre janë raste të cilat kanë përfunduar vetëm në shkollë të parë, mirë po janë duke u trajtuar në procedurë ankimore nga ana e gjykatës së apelit. Në këto raste përfshihen në total 81 persona. A mund na shpjegoni cilat raste janë këto?
Po fillimisht kemi rastin Siguria, në të cilin rast ish kryetari i komunës së Skenderajt dhe 6 persona të tjerë akuzoheshin për vepra penale të korrupsionit dhe që bëhej fjalë për rastin e tenderit 6 milionësh në kek. Mirë po në shkollë të parë, këta 6 persona janë liruar nga akta akuza. Më pastaj kemi rastin detyrimin në cilin rast 3 persona akuzohen për krim të organizuar dhe mashtrim, në cilin rast njëri prej tyre është dënuar me 6 vite burgim efektiv, i akuzuari tjetër me 4 vite e 6 muaj dhe i akuzuari fundit është dënuar me 3 vite burgim efektiv. Më pastaj kemi rastin Ministria e Shëndetësisë 2, në cilin rast akuzohej ish sekretari i Ministrisë së Shëndetësisë Ilir Tolej dhe 7 persona të tjerë. 2 prej këtyre personave kishin arritur paraprakisht marrëveshje mbi pranimin e fajësisë. Mirë po 5 personat e tjerë në këtë rast ishin liruar nga gjykata themelore, nga akta akuza e prokurorit të shtetit. Mirë po në procedura ankimore në një rast të rrallë për nga praktika, gjykata e apelit e kishte shndruar aktgjykimin lirues në aktgjykim dënues, ku në këtë rast 5 prej të pandehurve i kishte shpollur fajtor dhe i kishte dënuar. Ndërta është Ilir Tolej që është shpollur fajtor dhe është dënuar me 3 vite burgim efektiv, njëri i akuzuar me 2 vite e 4 muaj, i akuzuar tjetër me 2 vite 8 muaj burgim efektiv, derisa 3 të tjerë janë dënuar me dënim me kusht. Për këtë rast vlen të theksohet se në praktikë është një rast i rrallë, pasi kemi po raste kur nga gjykimi dënues gjykata e apelit e ka konvertuar në lirues, mirë po jo edhe kundërta sikurse në rastin konkret. Rasti tjetër është rasti Gjykaci, në cilin rast akuzohet ish gjyqtarja Safit Tolaj, djali i saj dhe një person tjetër, ku prej 3 personave në këtë rast është dënuar vetëm djali i gjyqtarës Safit Tolaj me 4 vite burgim efektiv. Më pastaj kemi rastin Fan, ku ish deputeti Naser Osmani dhe 7 persona të tjerë akuzohen për vepra penale të korrupsionit dhe nga gjykata e shkollës së parë vetëm njëri prej tyre është dënuar, derisa të tjerët janë liruar nga akta akuza. Por gjatë vitit 2020 edhe ky rast është kthyer në rigjykim nga gjykata e apelit. Më pastaj kemi rastin e njohur si Gold, ku akta akuza e prokurorit të shtetit në këtë rast ngarkon të 34 persona, në cilin rast të gjithë personat janë shpollur fajtor nga gjykata e shkollës së parë, për 23 prej tyre është shqiptuar dënim me kusht, derisa për 11 të tjerë është shqiptuar dënim me gjobë. Më pastaj kemi rastin Posta, ku 2 ish drejtorët e PTK-s dhe ish kryesuesi i bordit të PTK-s janë akuzuar për keqpërdrim detyre zyrtare, mirë po që të gjithë personat janë liruar nga akta akuza. Kemi rastin Avokatit 3, në cilin avokati Haxhi Çekaj akuzohej për veprën penale të mashtrimit, për cilën vepër penale është dënuar me gjobë, duke u shqiptuar edhe dënimi i plotësues së ndalimi i ushtrimit të profesionit. Pastaj kemi rastin Kristal, në cilin rast 14 persona akuzohen për krim të organizuar dhe në këtë rast 8 persona janë shpollur fajtor nga gjykata e shkollës së parë. Në total ndaj këtyre 8 personave janë shqiptuar 14 dënime, 7 prej të cilave kanë qenë me burgim efektiv dhe 7 të tjera kanë qenë dënime me gjobë. Si që thash, do të thotë 16 raste janë të përfunduar në gjykatën e shkollës së parë dhe unë nuk kisha mundësh që t'ja për secilin do të thotë verdiktin se si ka përfunduar kjo, me që edhe është një procedurë e cila ende nuk ka përfunduar dhe do të ishte jo fort në rregull nga ana ime që t'jap ndonjë prononcim për kitëse me dënimet e shqiptuara, me që ato nuk janë të formës prerë dhe realisht mund të ndryshon epilogu tyre gjatë shqyrtimit në gjykatën e apelit. Ne vetëm sot për ilustrim, po jap një rast i cili në gjykatën e shkollës parë ka qenë aktgjykim lirues, bëhet fjalë për MSH2-shin, të thotë lëndë shënjestruara, dhe e shohmi që gjykata e shkollës së dytë nga një aktgjykim lirues ka sjellur një aktgjykim dënues
për ka çështje ka shpoll fajtor të pandehurit. Andaj nuk do të ishte mirë nga ana ime që të prononcohem për raste të cilat ende nuk janë përfunduar me aktgjykim formës prerë. Pra unë thash 16 thash se janë të plot fuqishme, ndërsa 13 raste janë të vendosura në shkallë të parë, tash janë me ankesë në shkallën e dytë. E presim epilogun. E kemi edhe një rast që një aktgjykim që është nxjerrë me datën 7/2/2020, kur gjykata e apelit e ka ndryshuar komplet vendimin e shkallës parë, duke i shpallur fajtor të akuzuarit, dhe në rastet e tilla ju e dini se është e lejuar me ankesa e rregullt dhe e presim epilogun e saj në gjykatën supreme. Gzim sot prej këtyre rasteve që janë shënjestru e që janë për lëndë me prioritet absolut, ende nuk kanë filluar që të trajtohen, pra që të nisin shqyrtimet gjyqësore. Prej 44 akt akuzave në këtë raste, 11 prej tyre janë raste që për herë të parë janë duke u gjykuar në sistemin gjyqësor. Pra nuk kanë ende një epilog as në shkollë të parë, as më pak në shkollë të dytë. Në këto raste vrehet edhe një mos efikasitet tjetër, për arsye se në këto 11 raste të cilat për herë të parë janë duke u gjykuar, ka dhe raste njëri prej tyre është i vitit 2015, derisa një tjetër është në vitin 2016 dhe një tjetër është në vitin 2017. Pra që nga ajo kohë është ngritur akt akuza dhe ne ende nuk kemi një aktgjykim të paktën prej shkollës parë, derisa tani jemi në muajin prill të vitit 2020. Mund të na shpjegoni për cilat raste po bëhet fjalë? Po fillimisht rasti i vitit 2015 është rasti dëmi në cilin rast për krim të organizuar akuzohen 9 persona. Dhe që nga ajo kohë ky rast nuk ka mund të marrë një epilog të paktën në shkollë të parë dhe kryesisht për shkak të ndërimit të madh të gjyqtarëve të rastit. Në këtë rast janë ndryshuar gjithsej 4 gjyqtarë në këtë rast. Më pastaj është rasti transportuesi në cilin për krim të organizuar dhe vepra tjera penale akuzohen 21 persona. Kemi rastin Qarku, në cilin rast akuzohen 46 persona për korrupsion, krim të organizuar dhe vepra të tjera penale, i cili rast është duke u shqyrtuar në gjykatën themelore në Mitrovicë. Më pastaj kemi rastin Sekseri, në cilin rast prokurori i shtetit e ngarkon të pandehurin Emin Beshiri dhe Rahim Hashimi për vepra penale të korrupsionit dhe vepra të tjera penale. Në këtë rast akt akuza ndaj të pandehurit Emin Beshiri është hudhur nga gjykata e apelit, për cilën hudhje gjykata supreme ka konstatuar se ka shkelje të ligjit në favor të pandehurit, derisa procedura ndaj të pandehurit Rahim Hashimi është duke vazhduar. Më pastaj kemi rastin Shkolla, në cilin rast akt akuza PSRK-s ngarkon 3 persona për shpërlarje parash, mashtrim dhe vepra të tjera penale, i cili rast është duke u gjykuar në gjykatën themelore në Prizren. Më pastaj kemi rastin Vizë, në cilin rast një ish deputet dhe 2 persona të tjera akuzohen për mashtrim, shmangje nga tatimi dhe pastrim të parave. Për këtë rast, gjykata karakteristikë është se gjykata themelore në Prishtinë kishte nxjerrur një aktgjykim të pabazuar, duke në atë mënyrë që i ka kufizuar një aktvendim të pabazuar, në atë mënyrë që i ka kufizuar mediat që raportimin për të pandehurit ta bëjnë vetëm me iniciale. Dhe po ashtu kemi rastin veteranët, i cili rast edhe në aspektin medial mirë, po edhe për nga natyra e tij është njëri ndër rastet më të mëdha në sistemin e drejtësisë. Dhe në këtë rast për keqpërdërim të detyrës zyrtare akuzohen 12 ish anëtarë të Komisionit Qeveritar për verifikimin e statusit të veteranit të luftës. Dhe në kuptim të publicitetit të këtij rasti, edhe në këtë rast gjykata themelore në Prishtinë kishte nxjerrë një akt vendim i cili nuk ka bazë ligjore, për arsye se kishte kufizuar mediat në raportimin e emrave të dëshmitarëve. Më pastaj kemi rastin Qafa, në cilin rast 9 persona akuzohen për shpërlarje të parash, dhe i cili rast është duke u shqyrtuar në gjykatën themelore në Prishtinë. Më pastaj janë rasti Ura e Gurit 1, ku për krim të organizuar akuzohen 10 persona, rasti Ura e Gurit 2, ku akuzohen 4 persona për vepra penale të narkotikëve dhe posedim të paautorizuar të armëve.
Rasti i fundit i shënjestruar, i cili ende është në shkollë të parë, për herë të parë në gjykim, është rasti ndaj ish-ministrit Nenad Rikallo dhe 7 personave të tjerë, të cilët akuzohen për keqpërdërim të detyrës zyrtare. T'ju thamë të drejtën, unë nuk kam hyrë këtë kohë të fundit në shumë sistem databazë dhe nuk mund t'jap informacione plota përkitase me këtë, mirë po i referohem i kodit procedurës penale, i cili ka përcaktuar afatet për caktimin e shqyrtimit fillestar me njëherë, dhe ai do të mbahet brenda periudhës 15 ditore kur i panderë është në paraburgim, gjithsesi 30 ditore në procedurë kur panderë nuk është në paraburgim. Këto janë afatet cilat janë afate instruktive, por megjithatë gjykata duhet të përmbahen kur kanë ndonjë lëndë, jo vetëm për lëndë të shënjestruara, por ky afat vlen për të gjitha lëndët për të cilën është paraqitur një akuzë në gjykatë. Në vitin e kalun janë shënjestruar diku nëse zgaboj rreth 15 raste. Prej tyre janë ngrit 9 akt akuza. Ndërsa vetëm para pak muajve, domethënë të këtij viti kemi ngrit edhe 2 akt akuza të cilat janë si raste të shënjestruara e që kanë të bëjnë me vepra penale korruptive. Prandaj nuk e di numrin e saktë, po është një numër i akt akuzave të cilat akoma për cilat nuk ka filluar shqyrtimi gjyqësor në gjykatë. Kryeprokuror, në sa prej këtyre rasteve të shënjestruara ende nuk ka filluar shqyrtimi gjyqësor, ndërkohë që e dim që këto lëndë janë lëndë të shpallura si prioritet. Tash numrin e saktë nuk muj mi ditë, me thonë tash, po ato që mund t'ja them është se ne edhe para pak muajsh kemi ngritë edhe 2 akt akuza, që kanë qenë raste të shënjestruara dhe kanë të bëjnë me vepra penale korruptive, dhe kur kihet parasysh fakti se këto janë raste me prioritet, neglizhenca nuk është e justifikuar në asnjë mënyrë. Qoftë nga prokuria, qoftë nga gjykata, qoftë nga kushta që është pjesë e zbatimit. Gzim, në këtë fazë ka dhe raste që janë duke u hetuar, që janë shënjestruar nga koordinatori nacional, në këtë rast kryeprokurori, prokurori speciale. Sa raste janë aktualisht sipas informacioneve që i keni që po hetohen? Aktualisht janë 7 raste të cilat janë në hetime, për të cilat nuk ka akt akuzë, derisa në 4 raste të tjera janë pushuar hetimet dhe në një rast janë pezulluar hetimet. Aktualisht jemi duke i hetuar 7 raste. Çfarë profili, çfarë mund të ketë këto raste? Nuk mund të flas tash për profilin, po të jeni të sigurt që ka të ndryshme. Duke po këtë punë që është bërë nga organet e ndjekjes, ju si Instituti i Kosovës për Drejtësi, sa jeni të kënaqur me politikën e ndjekjes në këto raste të shënjestruara dhe pse prokurorët thjesht nuk kanë paraqitur kërkesa për sekuestrim dhe konfiskim të pasurive që janë përfituar nga aktivitete kriminale? Po në fakt nëse morim për bazë aktgjykimet e formës së prerë në këto raste, në 19 raste, ku janë të përfshirë 58 persona dhe vetëm 18 prej tyre kanë marrë aktgjykime dënuese nga gjyqësore, derisa 14 të tjerë janë liruar, kjo flet pothuajse për një dështim të këtij procesi, për arsye se pjesa më e madhe këtyre rasteve janë raste të cilat nuk kanë pasur sukses dhe në fakt kjo shifër tregon për një moscilësi të akt akuzave të prokurorit të shtetit dhe një mospërfaqësim efektiv dhe efikas. Ndërsa në fushën e konfiskimit problematik janë 2 aspekte. Është aspekti fillestar se prokurorët e shtetit nuk paraqesin fare kërkesa për konfiskimin e pasurisë së përfituar me vepër penale dhe aspekti i dytë është mospërfaqësimi i këtyre kërkesave eventuale në mënyrë efektive dhe efikase në gjykatë. Dhe si rrjedhojë e kësaj këtyre mangësive në trajtimin e këtyre rasteve, deri më tani pasuria e vetme e konfiskuar është ajo pasuri e cila domosdoshmërisht se konfiskohet sipas ligjit, pavarësisht faktit nëse i pandehuri shpallet fajtor ose jo. Pra bëhet fjalë kryesisht për lëndë narkotike, armë të paautorizuar dhe mjete të tjera të ngjashme. Në fakt, sekuestrimi dhe konfiskimi i pasurisë duhet të jenë ndër prioritetet themelore të luftimit të krimit të organizuar, korrupsionit, pastrimit të parave dhe këto vepra penale që janë të kategorizuar.
Dhe realisht ne kemi vërejtur edhe që për rastet e shënjestruara nuk kemi shumë kërkesa për sekuestrim, njëherë dhe pastaj edhe për konfiskimin përfundimtar të aseteve që supozohet se kryes të veprës penale i kanë përfituar në mënyrë të kundërligjshme. Ky aspekt do thotë mund të themi lirisht se nuk është trajtuar atë sa duhet, por ne shpresojmë që një të ardhmen të afërt, atëherë prokurorët do të shfrytëzojnë edhe këtë vegël që e kanë me qëllim që të kemi konfiskim më të këndshëm të pasurisë dhe të largohet pasuria nga personat cilët në mënyrë jo ligjore kanë përfituar këto aspekte materiale të tyre. Në fakt, kjo edhe është një prej kriterëve kryesore kur bëhet edhe shënjestrimi këtyre rasteve, që të ketë potencial pra për të konfiskuar pasuri që është fituar përmes aktiviteteve kriminale. Në fakt, ashtu edhe është edhe vetë koncepti i shënjestrimit të këtyre lëndëve, ndër aspektet tjera ka për qëllim edhe sekuestrimin dhe konfiskimin e pasurive. Me që tani më sistemi penal bashkohor e ka më shumë edhe synimin ka konfiskimi se sa ka dënimi kryesor të veprave penale. Zakonisht na kërkesat për sekuestrim pasurive i bojmë atëherë kur identifikojmë pasuritë që kanë të panderurit ose të akuzuarit. Ju e dini si krahas hetimit penal, në këto raste bëhet edhe hetimi financiar për personat e tillë. Dhe në momentin kur ne bëjmë hetimet financiare dhe nuk rezultojmë me gjetje të pasurisë, qoftë financiare, qoftë prona të palyshme, ne atëherë dhe s'kemi çka kërkoj për sekuestrim. Kjo është një përvojë që mu vetë më ka ndodhur, kom ngrit akt akuz për krim të organizuar, ku mujt me sekuestru po supozoj vetura që i kemi në zonë në qarkullim, po kur kemi identifiku apo kur kemi hetu aspektin financiar të pronave, nuk u mujt me gjetë asnjë pronë në emrin tyne personave. Ato sigurisht se edhe kanë edhe mund të bartën në mënyrë fiktive tek personat e tretë, po i kemi vështirësitë e mëdha në identifikimin dhe gjetjen e tyre. Po kjo është arsyeja pse s'po ka kërkesa. Jo, ne i bëjmë kërkesat se për me sekuestru duhet mu bo hetimi financiar mi gjetë pronat. Ne për shembull kërkojmë prej gjitha bankave nëse ata të akuzuarit kanë parë në bankë. I kontaktojmë gjitha zyret notariale, shërbimet kadastrale të komunave, gjitha shërbimet komunale për shembull ku bëhet pagesa e ujit, e rrymës, e mbeturina me qëllim që të identifikojmë nëse prona këtyre personave, nëse këta persona kanë pronë të evidentuar në emrin e tyre. Në këtë rast në politikën e dënimeve vazhdimisht ka kritika. Sojni të kënaqur me politikën e dënimeve në rastet e shënjestruara. Po politika e dënimeve në Republikën e Kosovës është trajtuar nga Instituti i Kosovës për Drejtësi me një raport të veçantë, në cilin raport Instituti i Kosovës për Drejtësi kanë gjetur se politika e dënimeve nuk është në sistemin e drejtësisë, nuk është uniforme dhe nuk është konsistente në kuptim të peshimit të dënimit në sipas parimeve të dënimit, qëllimeve të dënimit dhe veçanërisht rrethonave lehtësuese dhe rënduese. Në rastet e shënjestruara, të cilat kanë përfunduar me akt gjykim të formës së prerë, dënimet e të cilët janë edhe përfundimtare, numri i dënimeve me gjobë është më i lartë se sa numri i dënimeve me burgim efektiv. Derisa një politikë më e ashpër e dënimeve është tek rastet të cilat kanë përfunduar në shkollë të parë, por të cilat më pastaj janë prishur për arsye se janë kthyer në rigjykim nga gjykata e apelit. Sa i përket politikës dënimeve, ne sa herë që jemi të pakënaqur me vendimet e gjykatës, ushtrojmë ankesa dhe më sa unë kam informacione, nuk ka ndonjë vendim gjykatës për cilin nuk kemi ushtruar ankesë. Qoftë ajo për shkak të vendimit mbi dënim apo edhe për gjitha bazat tjera nëse ka pas akt gjykim lirus. Po në fakt, nëse i përgjigjemi kësaj pyetje, unë mund bie ndesh edhe me kodin etikës profesionale për gjyqtar, andaj do të jemi rezervuar dhe kërkoj mirëkuptimin e juaj që në fakt mos prononcohem për kitazë me këtë, me që ju e dini që unë krahas pozitës si koordinator për lëndët e shënjestruara, po ashtu jam edhe gjyqtari i Gjykatës Supreme dhe potencialisht një vendim i gjykatës më të ulët mund potencialisht që të rishqyrtohet nga ana ime në cilësinë e gjyqtarit të Gjykatës Supreme, andaj do ta kesh sa vështirë që t'jap ndonjë komentim më përkitazi me këto aspektet e dënime, mirë po është e rëndësishme të potencohet se në momentet kur një lëndë
ka provat mjaftueshme për një pandehor ose një dënuar shpallët fajtor, atëherë realisht duhet edhe dënimi të jetë proporcional përkitazi me matjen e llojit dhe lartësisë së dënimit. Ashtu siç kërkohet edhe nga Komisioni për Politikën Ndëshkimore, i cili komision faktikisht ka dhënë disa instruksione se si duhet vepruar për rastet e korrupsionit për matjen e dënimit për këto vepra penale. Gëzim, çush e vlerësoni faktin që në asnjë prej këtyre rasteve të shënjestruara që i takojnë disa prej tyre dhe profilit të lartë, nuk ka asnjë akt gjykim dënues me burgim efektiv? Po në fakt, ky është njëri ndër dështimet kryesore të gjithë këtij procesi, për arsye se rastet e shënjestruara të paktën në publik janë paraqitur si raste që target kanë pasur korrupsion në profile të lartë dhe krimit të organizuar. Dhe pas kaq vitesh mungesa e një akt gjykimi të vetëm të formës së prerë me burgim efektiv ndaj një zyrtari të lartë, pa paraqet edhe humbje të kuptimit apo esencës së tërë këtij procesi. Duhet pasur parasysh se kur ka filluar ky proces në sistemin e drejtësisë në Republikën e Kosovës nuk ka qenë problematike luftimi i korrupsionit të profilit të ulët, eventualisht profilit të mesëm. Mirë po, problematike ka qenë dhe vazhdon të mbetet korrupsioni profilit të lartë. Dhe në këtë drejtim, pas pothuajse 6 viteve të këtij procesi, mungesa e një akt gjykimi të tillë paraqet dështimin kryesor, i cili dështim edhe humb vetë kuptimin e tërzhvillimit të procesit të rasteve të shënjestruara. Në fakt, kjo situatë është mjaft alarmante, mund të thuhet, me që kjo tregon që faktikisht gjykatat duhet jenë më të kujdesshme me rastin e shqiptimit të dënimeve. Po flas në parem, nuk po individualizoj për ndonjë rast konkret, mirë po në rastet kur vërtetohet se është kryer një vepër penale e profilit lartë, pastaj edhe nëse është një dëm i konsiderueshëm që shkaktuar buxhetit shtetit apo një përfitim i personave që si kryes vepra penale, atëherë realisht duhet shqiptohen dënime më të larta nga ana e gjykatës. Por prap këtu betim unë nuk du më lëshun ata për mi komentu vendimet e gjykatës. Por nëse nisem nga parimi se korrupsioni dhe krimi i organizuar janë prioritet, edhe dënimet duhet me qenë adekuate me shkallën apo përgjegjësinë apo dëmin që ka shkaktuar i akuzuarit në raport me veprën penale. Apo i bjen kjo që nuk po kuptohet sa duhet rëndësia e kryerjes këtyre vepra? Ne duhet të jemi më të kujdesshëm këtë drejtim të gjithë. Gëzim, në rastet në fakt veteranët dhe vizat, trupat gjykuese në bazë të zgjedhjeve të raportit të IKD-s rezultojnë që në kundërshtim me kushtetutën dhe kodin e procedurës penale kanë marrë vendime me të cilat kanë ndaluar publikimet e emrave të akuzuarve dhe po ashtu dëshmit e dëshmitarve. A ka logjik kjo që në këto raste të profilit nalë që krejt publiku e din se kush janë, të krijohen kësi kufizime për të raportuar? Çështja e publicitetit të seancave gjyqësore dhe zbatimi i saj në praktik është trajtuar nga IKD me anë të një raporti të veçantë. Rastet e tilla, kufizimet e tilla nga sistemi gjyqësor janë kufizime plotësisht të pabazuara në ligj. Kjo për arsye se sipas kodit të procedurës penale, në rastin kur ka bazë që publiku të përjashtohet, publiku thjesht përjashtohet plotësisht nga një pjesë e shqyrtimit gjyqësor apo nga gjithë shqyrtimi gjyqësor. Pra, thënë më ndryshe, publiku ose merr pjesë në seancë ose përjashtohet tërësisht dhe nuk ka një modifikim të tretë, një alternativë të tretë, sikurse në rastin konkret, mos raportimi i emrave. Pra, ky lloj kufizimi nga gjyqtarët e këtyre rasteve është i shpikur dhe është i pabazuar në ligj. Në anën tjetër, një kufizim i tillë është i palogjikshëm për dy arsye. Fillimisht është se në këtë rast u cenohen të drejtat apo diskriminohen publikut që janë jashtë sallës së gjykimeve, për arsye se pjesa tjetër e publikut, gazetarët, mediat, shoqëria civile, kanë të drejtë të marrin pjesë në shqyrtim gjyqësor, mirë po nuk mund të informohen pjesa që janë jashtë sallave të gjykatave. Dhe arsyeja e dytë është se pa asnjë bazë ligjore
i mohohet e drejta opinionit që të njoftohet për këto raste, morë parasysh faktin se këto raste janë ndër rastet më të mëdha në sistemin e drejtësisë. Dhe një kufizim i tillë nisur nga fakti se të gjithë e dinë kush janë personat e tillë, kush janë të akuzuar, kush janë dëshmitar, është një rrethon e cila në praktik, në asnjë rrethon nuk ndikon në shqyrtimin e një rastit, përjashtimisht mohimit të drejtës së qytetarëve për të informuar përkitazi me këto raste. A mund ndikoj ky parim i publicitetit që tjetë edhe bazë për ankesë në fund të këtij procesi? Në fakt po, mundet në ankesën e prokurorit të shtetit në këto raste, pasi mbyllja e kundërligjshme e seancës paraqet shkelje esenciale për cilën shkelje gjykata apelit mund të ta prish rastin. Mirë po, në praktik, çfarë ne kemi gjetur në rastet e tjera, është se prokurori i shtetit nuk është shumë aktiv në shqyrtimin e kësaj pjese me rastin e përpilimit të ankesave dhe as gjykata e apelit nuk është se i kushton një rëndësi jetike për kësaj fushë dhe për cilat arsye ndërtohen edhe standarde të mbrapshta të cilat domosdoshmërisht se dëmtojnë transparencën e sistemit gjyqësor dhe të drejtën e qytetarëve, të drejtën kushtetuese të tyre për të qenë të informuar për raste të kësaj natyre. E kom vrejt disa herë që kjo praktik është gjyku, një praktik e tillë. Unë konsideroj se gjykata në radhë parë duhet ta ketë për bazë interesin e publikut dhe vazhdoj procedurën ashtu siç e kërkon interesi i publikut dhe çështja penale. Në fakt do të ishte jo konform dispozitave të kodit etike son që të përgjigjem në këtë pyetje, e thash edhe më herët, potencialisht ndonjëherë nga këto lëndë mund të jetë që unë ta kem gjatë fazave të mëvonshme të procedurës penale me kërkesë për mbrojtje të ligjshmërisë, si mjetet të jashtëzakonshme juridike për shkak të faktit se unë nuk shtroj detyrën e gjyqtarit. Mirë po, realisht do të thotë gjykatat duhet të janë të kujdesshme me rastin e marrjes së vendimeve, nuk po du këto të flas për rastet individualisht, me që edhe pyetja po bëhet në mënyrë individuale për dy rastet e shënjestruara, andaj unë për shkak të korrektësisë dhe ndaj kolegëve të cilët i kanë marrë ato vendime nuk po du të prononcohem përkitazi me këtë fakt. Pyetja riformuluar, në parim a lejohet që gjyqtarët të mbyllin seancat në formën që të obligohen media të raportojnë me iniciale përderisa në asnjë dispozit kodit procedurës penale nuk përcaktohet një drejtë e tillë? Tash unë nuk mund të referohemi vendimit cilët e kanë marrë trupi gjykues, mirë po parimisht po e shpjegoj dispozitat e kodit procedurës penale, që çdo gjykim parim duhet të jetë publik, i hapur për publikun, mirë po përjashtimisht mund të jetë i mbyllur për disa raste, për disa fakte, kur cënohet rendi moral, kur cënohet faktikisht aspekti i sigurisë të vendit apo aspekti morali pjesëmarrësve në procedurë penale dhe janë ato raste të cilat gjykata mund që tërë gjykimin ta shpallë të mbyllur apo një pjesë të tij. Për ndryshe aspekte tjera unë nuk kam njohuri se janë në dispozicion ose janë të përkufizuara sipas kodit procedurës penale. Zem ç'është duhet me procedu matutje me këto raste për me pas një efikasitet dhe një efektivitet në përfundimin e rasteve të shënjestruara? Po fillimisht duhet që të zbatohet vendimi i KGK-s, që është dashur të zbatohet që nga viti 2015, që ky proces të përfundoj në kuptim që këto raste të trajtohen me një prioritet absolut dhe me një profesionalizëm si në shqyrtimin e rastit, si në menaxhimin e rastit. Kur them në menaxhimin e kam fjalën për arsye se kemi pasur rast në të cilin ka pasur ndërrim shumë të madh të prokurorëve dhe ndërrim shumë të madh të gjyqtarëve që kanë ndikuar në mos efikasitetin e këtyre rasteve. Në anën tjetër është që këto aktakuza duhet të jenë jashtëzakonisht profesionale dhe të bazuara në fakte dhe prova të mjaftueshme në mënyrë që ta bindë gjykatën përtej çdo dyshimi se të pandehurit janë fajtor. Dhe po ashtu këto aktakuza duhet të përfaqësohen në mënyrë efektive dhe efikase dhe prokurori i shtetit duhet të ketë një qasje tjetër për këtë rast, një qasje më profesionale
dhe më bashkëpunuese brenda vetë prokurorit të shtetit në mënyrë që rastin ta palaqisin sa më mirë në gjykatë që i njëjti të ketë sukses. Mirë po, përderisa në këto raste nuk kemi konfiskim, nuk mund të themi se kam pasur sukses. Për këtë arsye, i gjithë ky angazhim i prokurorit të shtetit si në materje të rastit duhet të fokusohet edhe në konfiskimin e pasurisë së përfituar me vepra penale në mënyrë që ky proces të arrijë edhe qëllimin për cilin ka filluar. Po ashtu është e rëndësishme që këto raste të procedohen me një transparencë të plotë dhe po ashtu që për këto raste dhe për shqyrtimin e të njëjtave të ketë llogaridhënie në të cilin rast gjyqtarët dhe prokurorët duhet të mbahen llogaridhënës nga ana e Këshillit Gjyqësor të Kosovës dhe Këshillit Prokurial të Kosovës. Unë uroj që spori të kalojmë këtë periudhë të vështirë të pandemisë globale, të COVID-19, i cili në fakt e ka paralizu jetën edhe institucionale, edhe gjyqësore, edhe ekonomike, edhe gjitha ato, por po flasë prizmin e gjyqtarëve, po menej se gjyqtarët besoj që pas kalimit të kësaj periudhe do të mobilizohen, do të janë më të freskët për të kthyer detyrave të punës, me qëllim të procedimit sa më të shpejt të këtyre rasteve, por edhe rasteve tjera të cilat na presin në zyrtarët e gjykatës. Ju e dini se nuk është kohë gjatë kur unë kam marrë pozitën e prokurorisë speciale dhe në mesin e prioriteteve tjera që ja kam vënë vetes janë edhe rastet e shënjestruara. Në këtë drejtim edhe mendjet veçantë do t'i kushtoj mbledhjes dhe administrimit të provave të cilat duhet të jenë relevante, pastaj sekuestrimit dhe konfiskimit. Unë kam kontakte të rregullta me prokurorët që i trajtojnë rastet e shënjestruara dhe qëllimi këtyre kontakteve është që ata t'i udhëzoj që të bëjnë hetime sa më cilësore dhe që të përfaqësojnë në mënyrë sa më dinjitoze aktet akuzuese apo dhe akte tjera në gjykatë. Shikues nderuar, kaq kishim kohë për këtë emision. Të gjithë ju që keni vërejtje apo sugjerime, mos hezitoni të na shkruani në adresën tonë elektronike. Deri në emisionin e radhës nga unë Betimi Liu, mirëmbëjtje.